Për mua nuk ka takime më të bukura se ato që bëjmë ke oborret ose ke shtëpitë e Tiranës. Kemi bërë sigurisht gabimet tona dhe kemi fajet tona, por unë dy gjëra do kem parasysh. E para, të respektojmë vlerën e pronës, dhe së dyti që çdo familje e nderuar të përfaqësohet aty ku I takon në çdo nivel qeverisje, se të ketë djemët e vetë e vajzat e veta që të punojnë e të jetojnë këtu dhe jo të ikin në emigrim. Duhet ta ngrem ne modelin e meritës dhe vlerave, se njerëzit shohin që edhe të rinjtë ndoshta shohin që promovohet kriminali, promovohet ai që vjedh, edhe stepen. Ky vend ka nevojë për njerëz të ndershëm. Ka nevojë për politikanë të ndershëm, sigurisht.